Agjencia e shërbimeve utilitare në bashkinë e Devollit po kryen ndërhyrje në rrugët mes parcelave bujqësore. Këto ndërhyrje kanë nisur në fshatrat më problematike për të gjendur sa më pranë banorve për lehtësimin e transportit të kulturave bujqësore në treg. Drejtori i kësaj agjencie, Florenc Syfi, bën me dije se puna ka nisur në fshatin Cangonj e do të vijojë në Pilur. Duke pasur parasysh dhe shirat e rënë sipas drejtorit, nuk ka pasur probleme në përfshatra. Tëra Agjencia e Shërbimeve Komunitare për të qenë sa më pranë në komunitetit, sot fillon çakullimin e rrugëve të ara në fshatin Cangonj për të ndihmuar sa më shumë fermerët e kësaj zone dhe nga ky fshat do kalojmë në fshatin Pilur, ku dhe aty është një problematike për të ndihmuar fermerët e këtij fshati. Gjatë rreshjeve të fundit të shiut në rrethin e Devollit nuk ka patur problematike me këtë rreshje, nuk ka patur erozione, ka qenë një situatë kontrolluar. Përveç Cangonjit dhe Pilurit do të ndryhet në fshatin Gracë dhe pastaj kemi për të ndryrë në qytetin e Bilishtit në rrugët e arave për qenë edhe këtu sa më pranë fermerëve të këtij qyteti. Punimet e nisura do të vijojnë edhe në zonat e thella të kësaj bashkie.